ortodoks në kryeqytet, në Korçë, në qytetet të tjera, kanë mbajtur shërbesën për epitafin, ndërsa të dielën do të jetë edhe Pashka ortodokse. Lutemi edhe për prejen e shpirtave të shërbëtorëve të Perëndisë, gjithë të fjetërve me shpresën e ngjalljes. Në katedralen Ngjallja e Krishtit në Tiranë, mijëra besimtarë morën pjesë në shërbesën për daljen e epitafit. Kjo ditë simbolizon sakrificën e Krishtit, i cili ndëroi jetën në kryq. Mijëra besimtarë ortodoks të qytetit të Korçës, por edhe turistë nga qytete të ndryshme të Shqipërisë kanë kremtuar të premten e zezë. Ditë e cila simbolizon përkujtimin e vuajtjeve të Jezu Krishtit dhe vdekjen e tij në kryq. Organizimet në qytetin e Korçës kanë qenë të mëdha, duke mbushur të gjitha rrugët plot me qytetarë dhe turistë të cilët kanë ndjekur nga afër ritin e kalimit nën epitaf. Në sheshin para katedrales, ngjallja e Krishtit janë bashkuar epitafet e 6 kishave të cilët më pas të shoqëruar nga besimtarët kanë përshkuar rrugët e qytetit, ndërsa procesionin e ka udhëhequr Mitropoliti i Korçës Sim Zot Johani. Sipas historiografisë kishtare, Jezu Krishti vdiq në kryq ditën e premte për t'u ringjallur më pas mes natën e së shtunës, duke u gdhirë e djela që përkon edhe me festën e Pashkës së Madhe.